Një 70 vjeçar banues në Reshë të Ri, dyshohet se është autori që i vuri zjarrin ditën e martë disa shkurrave në zonën e Reçit në Velipoj. Policia thotë se GK, 70 vjeç, banues në Reshë të Ri, është proceduar penalisht dhe ndiqet në gjendje të lirë për zjarrvënje nga pakujdesia. Sipas efektivëve blu, seksioni për hetimin dhe parandalimin e krimeve në stacionin e policisë Velipoj ka proceduar penalisht dhe ndiqet i lirë shtetasi GK, 70 vjeç, banues në Reshë të Ri. Ky person, dyshohet se rreth orës 12 në fshatin Reshë të Ri, Velipoj, i ka vendosur zjarrin disa shkurrave, ku është djegur nga zjarri një sipërfaqe me rreth 15 hektar bardhë dhe shkurre, informoi policia. Materialet procedurale i kaluan prokurorisë rrethit gjyqësor Shkodër për veprën penale, shkatërrim prone me zjarr, parashikuar nga neni 151 i kodit penal.